Zgjedhjet në Berat nuk do të përsëriten. Kolegji Zgjedhor vulosi të premte në rezultatin e qarkut të Beratit për zgjedhjet e 25 prillit, ku mandatet u ndanë 5 PS, 2 PD dhe LSI nuk arriti të merrte as pas rinumërimit të votave, asnjë mandat. Kolegji pasi analizoi pretendimet, provat dhe ligjin vendosi rrëzimin e padive të partive dhe padisë. Devizja Partia Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim si pamështetura në provat dhe ligj. Dhe pas tre qarqeve të rrëzuara nga Kolegji Zgjedhor, opozitarët thonë se do të vijojnë ankimimin e 6 qarqeve të tjera për t'i kërkuar gjykatës rrëzimin e vendimeve të orientuara politikisht. Do të ishim deri diku të themi jo objektiv nëse do kërkonim sot një vendimarrje ndryshe nga ana e trupës zgjedhore, trupës gjyqësore të Kolegjit Zgjedhor, për shkak se ata janë shprehur mbi problematika të kësaj natyre dhe mbi çështjet e ngjashme. Në këtë përballje ku jemi për sa i përket edhe mundësisë eventuale të ndryshimit të rezultatit zgjedhor, detyrimi jon për paraqit demokratëve dhe paraqit shqiptarëve është gjithçka që kemi mundur të faktojmë. Sigurisht ne nuk kemi organ ligjzbatues, ne kemi resurset dhe burimet e tyre, por kaq sa kemi patur mundësi, ta vëmë përpara organeve të drejtësisë dhe t'i anështrojmë shqyrtimit të tyre. Më nën qershor Kolegji Zgjedhor do të shqyrtojë kërkesën e opozitës për të shpallur të pavlefshme zgjedhjet në Durrës e në 10 ato në Shkodër, të cilat me shumë gjas do t'i rrëzojnë njëra pas tjetrës, ashtu sikurse kas që i vlerësojnë kërkesat e PD e LSI si të pabazuara në prova konkrete.